Kjo është historia e një prej personaliteteve të politikës shqiptare dhe fundi tragjik e plot misteri i tij. Gramos Pashko jetoi dhe punoi me pasionin e një antikonformisti për demokratizimin e Shqipërisë. Por rruga e tij u prej në një ngjarje që ende mbart mjaft pathëna. Imazhi i fundit që ka mbetur në mendjen e disa miqve të tij, i ulur mes një shkëmbi në kaltërsitë e detit, duke i përshëndetur me dorë. Dhe misteri se si u gjet mbi ujë, duke pluskuar pandjenja. Si u zhduk helikopteri që po e transportonte Pashkon e plagosur, dhe fundi tragjik i djalit, mjekut dhe 3 pjesëtarëve të ekuipazhit. Çfarë ndodhi natën e tmerrit mbi ujërat e detit Adriatik? Në këtë dokumentar, do të zbulojmë dosjen me të pathonat e aksidentit tragjik. Kontrolli i aviacionit civil i Tiranës. Ju dëgjoj mirë. Kontakto me sektorin e ulur në frekuencën 119.5 ose kontrollin e Brindizit 132.075, ashtu si i koordinuar me Brindisin më parë. ZA, ju kuptova. Alo? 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 Këto janë fjalët e fundit që u dëgjuan nga ekuipazhi i helikopterit qeveritar Bell 222, i cili u nis nga Tirana me destinacion aeroportin e Barit gjatë orëve të vona të 16 korrikut të vitit 2006. Në bordin e tij ndodheshin 6 persona. 3 prej tyre ishin pjesë e ekuipazhit, komandanti i helikopterit Vangel Çondi, piloti Demush Hebaj dhe inxhinieri Qemal Koni. Bashkë me ta, ndodhej pacienti në gjendje kome, Gramos Pashko, i biri Ruben Pashko dhe mjeku Aleksandar Baloj. Pas atij komunikimi në radio, asgjë më tepër. Helikopteri u zhduk, e bashkë me të, edhe trupat e 6 udhëtarëve që nuk i gjetën kurrë. Ne mund t'i tregojmë botës me këtë që jemi një popull paqë i civilizuar sa gjithë të tjerët dhe që mund të shkojmë në rrugën e demokracisë pa u ndalur vertikalisht. Kjo do të jetë një datë me të vërtetë shkruar. Si fillim le të sjellim në vëmendje se kush ishte Gramos Pashko dhe pse ishte një figurë kaq e dashur dhe e vlerësuar nga të gjithë. Çfarë bëri atë një politikan që gëzonte konsensus të gjerë në Shqipërinë e polarizuar në vitet e para të tranzicionit? Gramoz ishte njëri i gjallë, një intelektual i mirëfill, profesionist i mirë, njëri pozitiv do të thënë. Ai lindi në Ersekt Kolonjës në vitin 1955. Ishte biri Josif Pashkos, që njihet si një nga komunistët më të spikatur të kohës. Baba i tij kishte mbajtur disa poste të larta drejtuese në qeverinë e atërshme të komunizmit. Por kjo gjë nuk e ndaloi Gramos Pashkon që të ishte një njeri me ide politike liberale dhe artues i parë i programit të Partisë Demokratike. Thelnimi i PD-s është ngjarja padyshim e rëndësishme e jetës tij. Në krijimin e Partisë Demokratike që u njoftë më ngushtë me Gramozin, u bëm më miq edhe i përkistim asaj rryme që sa po formuar në atë kohë që ishte rryma liberal-demokrate, më them që Gramos Pashko është formuluesi i kësaj ides liberal-demokracisë shqiptare. Mund të themi që ishte edhe lideri shpirtëror i këtij grupi. Pashko kishte mbaruar studimet e larta për ekonomi në vitin 1977,
ndërsa më vonë do të mbaronte edhe doktoraturën. Ai do të afirmoj si një prej profesorëve më në zë të ekonomisë. Gramozi ishte i gjithë i veçantë, të bënte për vete, me energjinë që kishte, me lirinë që e kishte brenda vetes, me kuriozitetin që kishte për të ditë çdo gjë, dhe me vullnetin për ta vënë në jetë atë kuriozitet. Gramozi ka qenë goxha i zhvilluar si intelekt, ishte koha kur ishin ndjek dhe librat. Edhe Beethoveni ishte reaksionar. Kështu që nuk ishte aq kollaj. Megjithse Gramozi mund të kishte mundësi me gjetë libra më shumë se tjerët, prapë dhe ajo nuk mjaftonte. Në qeverinë e stabilitetit, të krijuar pas rënies së komunizmit, ai mbajti postin e zëvendës kryeministrit dhe të ministrit të ekonomisë. Në drejtimin e tij, nisën të zbatohen politikat e para të liberalizimit ekonomik. Ishte periudha kur Shqipëria kishte nevojë për ushqime dhe Pashko ndiqte përgjithsisht ndihmën e huaj në Shqipëri dhe kjo ndihmë vinte nëpërmjet doganës qafëstanës. Dhe kur ktheheshim nga Pogradeci, bashkëqëronim ato dhe entuziazmuar që shikona kanë erdhur edhe këto ndihma, sepse ishte vërtet situatë e vështirë dhe situata atëherë ishte të ushqejë qytetarin. Pashko u përball me reformat e para që duhet të ndërmerreshin për të kaluar ekonominë nga ajo e centralizuar në ekonomi tregu. Ishte një periudhë kur njohuritë për sistemin e tregut të lirë ishin minimale ndër shtresat e shoqërisë. Ishte vizionar, po para kohës tij. Pashko ishte i parakohshëm në politikën tonë. Pra idetë e Pashkos mund të themi që do ishte dita sot, në qoftë se ne do kishim një grup si ai i Pashkos, Imamit, i Prezogajt, dhe me Periklitetës, Teodor Kekos, për Arben Demetit, për të thënë vetëm një pjesë të atij leadershipit të shkëlqyer liberal-demokrat, ku secili përbënte një, po themi, një mozaik të tërë brenda mozaikut të madh, besoj dita e kësaj partie do kishte qenë sot. Po nganjëherë ndodh që në politikë gjërat ndodhin përpara historisë. Dy shokët parafolës, dy zotënit parafolës, Shqipëria u mbështet në 3 parime që ishin revolucioni. Tërheqja e Partisë Demokratike nga qeveria e stabilitetit shkaktoi edhe përplasjet e para mes Pashkos dhe Sali Berishës. Pashko ishte një ndër themeluesit kryesor dhe më të përgatitur të Partisë Demokratike. Por ambicia e tij për të zgjedhur në krye të partisë për të çuar përpara idetë e tij, do ta çonte në një përballje konfliktuale me Sali Berishën. Në 13 gusht të vitit 1992, kur PD kishte fituar zgjedhjet, ai bashkë me eksponentë të tjerë u përjashtua nga kjo parti. Nuk pati jetën që meritonte për shkak të, po themi, asaj çarje që krijuam Partinë Demokratike, përjashtimit skandalos të tij dhe të grupit liberal nga Partia Demokratike që kushtoi pastaj gjithë odisen e mëvonshme të Partisë Demokratike. Duhet pasur parasysh që Gramozi, ato që i konceptonte nga një burg që u hap papritmas. Nuk mund të pretendosh që nga një individ i cili rronte brenda mureve, doli jashtë, u shëmbën këto muret edhe çdo bëj. Nga sot nesër nuk mund të ndryshosh për një herë çdo gjë, sado dëshirë të kesh, ose çfarë do lloj mendimi të kesh, nuk e vën dot në jetë, sepse duhet ta vesh me njerëzit që ke përreth, po njerëzit që ke përreth nuk të kuptojnë dhe nuk të ndjekin dot, kështu që janë një sër gjërash. Është e komplikuar. Gramozi vijoi karrierën e tij politike pranë Partisë Aleanca Demokratike, ku mbajti poste drejtuese. Gjatë kohës që ishte në opozit, është shprehur se është survejuar gjithmonë nga shiku. Pavarësisht përplasjeve politike, ai nuk u ndal për të vënë në dispozicion të vendit dijet e tij në ekonomi. Kështu Pashko për 4 vjet rresht ishte këshilltar ekonomik i Fatos Nanos. Pashko ishte një ekonomist absolutisht jashtëzakonisht i përgatitur, ishte një mendje e ndritur e ekonomisë dhe njëkohësisht e implementimit të demokracisë ekonomike në këtë shoqëri, por mënyra e implementimit, skemi implementimit të këtyre tezave
ekonomike që përfaqësonte Pashko në Shqipëri, kërkonte kohën, vendin dhe një skemë e cila do të ishte mirë studiuar. Natyrisht koha nuk premtonte. Ky është një shans i ri, realizimi një ëndre. Gradualisht Gramos Pashko u shkput nga jeta politike për t'u përkushtuar jetës akademike. Ai do të ishte i pari që do të hapte një universitet privat në Shqipëri. Hapi universitetin e parë privat. Edhe New Yorku në atë kohën, që ishte Gramozi, ishte me goxha të dhëna, kishte lidhje direkt me Universitetin Amerikan, nxënësit e studentat e kanë pas dash gjithmonë, krijonte lidhje me studentat dhe i kishte ato që ishin të mirë, i kishte të dashurit e tij. Edhe kur ka qenë në universitet, në ekonomik që jepte leksione, po të njëjtat gjë thonë ish studentat e tij. Gramos Pashko kujtohet si një njeri i dashur dhe i afruar me të gjithë. Kjo ishte një nga karakteristikat me të cilën duan ta kujtojnë ata që e patën fatin ta njihin nga afër. Miqësoheshte me të gjithë. Kjo është merit sepse mund të fliste me ignorantin dhe shkonte në nivel të atij, mund të fliste me intelektualin edhe ishte në nivelin e atij, me njerëzit e zakonshëm, ka qenë shumë i miqësueshëm dhe e gjente gjuhën me të gjithë. Pashko nuk do më mbetet Pashko i mitingjeve që kemi qenë bashkë, i organizimit të Partisë Demokratike, i takimit me studentët që kishin futur në greven e urisë që ka qenë me të vërtet epik, edhe Pashko u dëgjua dhe në masat që u morën për të dalë nga situatë. Pra, më tepër kam këtë finale të miqësisë tonë, e cila natyrisht që është nga përfitimet e mëdha të jetës time. Njeriu përfiton më shumë nga miqt se sa nga gjithë librat që ka lexuar. Pashko shoferit i thonte ecë shpejt. Pashko nuk mund konceptonte asnjëherë që procesin ta bënte të ngadalt, ndonse edhe procesi e kërkonte ngadalësinë. Ai donte gjërat të përshpejtoheshin dhe karakteri i tij ishte karakter i kërkesës dhe gjithmonë i shpejtësisë së zgjidhjes problemit. Nuk do të flas shumë për vete se dhëndri kur vjen te krushi nuk flet shumë për vete. Jeta e tij do të merrte një kthes të papritur dhe profesori Pashko do t'i rikthehej edhe një herë jetës politike. Pas shumë përplasjesh, më në fund Pashko pranon ftesën e Berishës për të rikthyer TPD-ja në 2005. Por ai nuk mbajti poste drejtuese, madje as nuk arriti që të zgjidhej deputet. Cili është motivi që e pranuat ftesën e Partisë Demokratike? Unë kam qenë Partinë Demokratike, unë jam themeluesi i saj. Ju keni qenë dhe këshilltari i zotit Nano në vitet 97-98? Patjetër e kam këshilluar si ekonomist, kam qenë këshilltar ekonomik i zotit Nano. Ju keni këshilluar zotin Nano me pikpamje të djathta? Unë e kam këshilluar me pikpamje liberale zotin Nano. Gramos Pashko ishte i martuar me motrën e politikanit tjetër të rëndësishëm në PD, Gens Ruli. Së bashku me mozën, ata sollën në jetë 2 fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Ky i fundit, Ruben Pashko, do të humbiste jetën me të ati në moshën 24 vjeçare në aksidentin tragjik. Edhe Rubeni ishte kudo, për çdo gjë, sidomos Pashko e kishte korrierin. Harronte një libër tek dhoma, shkonte Rubeni e merrte, Rubenin e çonin për të marrë ujin, Rubeni ishte kudo, ishte si ata personazhet e mitologjisë greke. Domethënë erosi i dashurisë prindërore, i dashurisë shoqërore. Miqtë të afërmit e Rubenit e kujtojnë atë si një njeri gazmor me iniciativa për jetën. Me Rubenin çdo gjë mund të ndodhte, kishte iniciativa si në aspektin e lojës, si në aspektin intelektual ose biznesit për moshën që kishte. Me Rubenin përfunduam që përballë derës shtëpisë tonë jashtme, në rrugë, unë dhe Rubeni shisnim mandarina që i kishim kapur të pemë të shtëpisë dhe i shisnim aty për jashtë. Dhe kuptuam që diçka nuk shkonte kur një nga antarët e familjeve më në nevojë të lagjes kaloi dhe na i bleu të gjitha mandarinat.
Dhe aty pam njëri tjetrin në sy dhe tham, duket se jeri duke i shit shumë lirë. Ishte një personazh kompleks, domethënë. Shumë karizmatik. Ishte ai që i çonte gjërat gjithmonë më në ekstrem, edhe në atë moshë që kishim ishte, domethënë, të tërhiqte me vete në çdo lloj. Në iniciativa, në budalliqe, në zgjuarsi, në filozofi. Rubeni ishte një djalë mjaft i shkaftat dhe plot jetë. Kushëriri i tij na tregon një sekret që kishin që nga mosha e fëmijërisë. Shumë pak e din për ne, është që ne u bëm katolik. Duke mos pas familjet tona asnjë lloj lidhje me praktikimin e feve. Ne kishim komshie Murgeshat e Nën Terezës dhe marrëdhënia me to ishte që ne i vidhnim frutat nga njëra shtëpi në tjetrën. Dhe kjo diskutimi me Rubenin që si i vodhën frutat Murgeshave në shtur pa ne e knej, na çoi nga vjedhja e frutave në ndjekjen e leksioneve të fesë, derisa u bëm edhe katolik. Ruben Pashko kishte studiuar jashtë Shqipërisë dhe kishte pak kohë që ishte kthyer pranë familjes së tij. Me rikthimin atë, ai kishte nisur një iniciativë biznesi, e cila i kishte rezultuar e suksesshme. Ato 2 vitet e fundit ndërmori disa hapa që ishin nga vetja vetë. Sigurisht që kishte edhe backupin e familjes patjetër. Me atë projeksionin e tij kishte edhe një shumë që thoshte kaq do i bëj, edhe pastaj nuk do bëj më. Që mua, domethënë, me atë hapin e atij më dukeshin pak, po thoshte kam bë llogarinë, njeriu kaq i duan që të jetoj, nuk du, domethënë. Edhe kishte parimin që sa më shumë të harxhosh, aq më shumë do të vinë. Domethënë, e thriste këtë pjesën e universit që kishte, nuk kursente. Redi nuk e ka harruar për asnjë moment mikun e tij më të mirë. Madje ai sot vjen që të flas për Rubenin me bluzën e tij. Një kujtim që mamaja e Rubenit ka dashur që t'ia dhuroj pas humbjes së të birit. Kjo është bluza e Rubenit. Kjo është e bluzat serioze që kishte Rubeni, se Rubeni, sidomos 2 vitet e fundit, para dite se jepte imazhin e një burri, kështu që shkonte në punë me kollare, me kështu, pastaj në darkë dilte me bluzat kryesisht me grupe punk, ska, heavy metal, e ke parasysh. Ishte shumë punk, kështu si tip, domethënë. Shumë i gjallë. Këtja e mora unë, mas i iku Rubeni, më dha moza mua, edhe më ri mirë, më përshtatet, domethënë, shpresoj ta mbaj sa më shumë. Edhe pse ëndrat e Ruben Pashkos për jetën u ndërprer në mes, ai vazhdon të kujtojë përmes kujtimit të nënës, motrës dhe miqve të shumtë që e kujtojnë. Është ditë e diel, 16 korik 2006. Gramos Pashko së bashku me familjen janë me pushime në Imar. Konkretisht, ata ndodheshin në vendin e quajtur Rrugët e Bardha në fshatin Palas. Në një plazh të veçuar, rreth 2.5 km nga rruga automobilistike Imar Vlorë. Që në orët e para të mëngjesit, ata janë drejtuar detit së bashku me disa miq të tyre. Pasi kanë qëndruar disa orë, janë futur në det për t'u larë disa persona, mes të cilëve edhe Gramos Pashko. Vendi ku ata po laheshin ka qenë plot me shkëmbinj. Të tjerët kanë dalë nga uji, ndërsa Pashko ka vazhduar të notojë edhe disa minuta më vonë. Në një moment, ai ka hipur në një shkëmb, nga ku dhe ka përshëndetur me dorë personat që ishin me të. Kishin kaluar rreth 30 minuta dhe ai nuk po dukej më. Familjarët të shqetësuar kanë nisur ta kërkojnë.
Me vështirësi, ka ndaluar midis shkëmbinjsh e dallgësh, trupin e tij përmbys me fytyrë në ujë. Ka ndryrë me vështirësi sepse deti kishte dallgë. Ata kanë arritur ta nxjerrin nga deti në një terren të vështirë. Lartësia e shkëmbinjve ka qenë rreth 3 metra dhe për ta nxjerrë nga ndej duhej litar dhe barel. Eva Dibra, mjeke e përgjithshme në profesion dhe në të njëjtën kohë, mike e ngushtë e familjes, ka qenë e para që ka dhënë ndihmën mjekësore. Për herë të parë, ajo rrëfem për Inside Story, të merrin që ka përjetuar në ato momente. Një moment traumatik. Nuk e gjeta unë, e gjeti mbirë. E nëzore ma shumë. Ishte një shkam kështu si, pak si i pjerët. Edhe filluam me bë respiracion, kështu frymar i gojmë gojë edhe masazh zemre. Zemra filloi me punu, sigurisht po. Frymarrja ishte ashtu siç është superficiale, mushkrit të mbushura me ujë. Gjendja ishte shumë e keqe. Shumë e keqe, domethënë ai ishte gjendje komatoze, pavarësisht se punonte zemra. Zemra vazhdon mund të punojë, po ti nuk del më nga ajo gjendje. Zgjati ajo frymarrje gojmë gojë, zgjati, nuk e di sa ka zgjatë, se në ato kohë nuk mund ta numëroj, është e kot, nuk numërohen minutat. Ka qenë një tmerr, moment shumë i vështirë. Edhe pastaj erdhi helikopteri, hypi moza me gramozin në helikopter, erdhëm në spital. Po gjendja ka qenë shumë e rrallë. Gramos Pashko kishte mbjetuar në ujë për minuta të tëra. Ishte një mrekulli që ai u gjeti gjallë, edhe pse kishte pak shpresa që t'ia dilte. Ndihma e parë që ju dha nga njerëzit e tij e mbajti në jetë. Miq njoftuan të birin Rubenin, që ndodhej në Imar, dhe u përgatit transporti drejt Tiranës. Momenti i fundit ka qenë që sa ka ardhe helikopteri ambulancës, ishte Gramozi i shtrirë, Rubeni që i mbante kokën, dhe unë që i mbaja çadrën, si ishte diell, edhe Rubeni që më zbatoi, domethënë ashtu që prit helikopterin. Unë nisëm pastaj, llogara ishte një pit stop që blem ujë gjëra, edhe Rubeni tha nuk na ndiqni dot se ne do ecim shumë shpejt, kështu që avash takonin në Tiranë. Mu ka qenë si film horror. Kam pas edhe, kam akoma një breng sot që unë nuk kam qenë pranë Rubenit në atë moment. Nuk ishim se kishim, po themi, grupe shoqërore ndryshme. Sipas kronologjisë së dosjes hetimore, rezulton se rreth orës 13:40 është njoftuar rajoni policisë i Imarës se shtetasi Gramos Pashko ndodhej në gjendje të rëndë shëndetësore dhe familjarët e tij kërkonin ndihmë urgjente mjekësore. Pas njoftimit të bërë aty, kanë shkuar mjeku Jani Gjoka dhe shefi rajonit e Imarës. Ndërkohë që familjarët janë munduar t'i bëjnë frymëmarrje artificiale e masazhe të zemrës, ai ndodhej në gjendje kome të thellë dhe kishte frymëmarrje të çrregullt. Trupi i Pashkos ishte midis shkëmbinjsh në buzë të detit pa ndjenja, i rrethuar nga familjarët, miq dhe shok që ndodheshin me të. Kur u afrova, ai nxirrte shkum nga goja dhe nga hunda, si dhe kishte rrahje të shpeshta të zemrës. Në pjesën midis dy syve kishte një plag, një të qarë, e cila me sa duket i kishte shkaktuar traumë cerebrale. Së bashku me mjekun e dërmiut, i cili kishte mbërritur para nesh, i dha ndihmën e nevojshme. Me personat që ndodheshin aty, e vendosëm në barel dhe me litar me vështirësi të madhe, e kemi nxjerrë nga shkëmbinjt. Na u desh rreth 20 minuta përpjekje, pasi terreni ishte shumë i vështirë dhe gjithë shkëmbinj. Pa humbur kohë, mbërrin helikopteri i Ministrisë së Shëndetësisë në vendngjarje. Në shoqërimin e mjekut të ambulancës dërmi, Kozma Qipa dhe të bashkëshortes, helikopteri me pacientin Gramos Pashko niset për në QSUT. Rreth orës 16:25, pacienti është shuar në reanimacionin e kardiokirurgjisë së spitalit.
Sipas kartelës së pacientit, që Inside Story zotron, nga mjekët aty është përjashtuar fillimisht mundësia e ndonjë infarkti. Më pas, është realizuar skaneri i kokës, për të cilit u përjashtua çdo dëmtim. Nga mjekët u konkludua se mushkëritë e pacientit ishin të mbushura me ujë. Pasi parametrat e tjerë u stabilizuan, mjekët në bashkëpunim me familjarët vendosën që të dërgojë për kurim jashtë vendit. Konkretisht, do të trajtojë në spitalin e Barit në Itali. Transporti i tij duhet të bëhej sa më shpejt. Aty të pranishëm kanë qenë kryeministri i atëhershëm Sali Berisha dhe ai sugjeroi që transporti të bëhej me helikopterin qeveritar Bell 222. Po diskutoi që të merrej helikopter nga Greqia ose NATO, por kryeministri dha mendimin që mund të përdorej helikopteri qeveritar. Disa muaj më vonë, Instituti i Mjekësisë Ligjore do të dilte në përfundimin se, referuar të dhënave të kartelës së pacientit, që ishte në gjendje kome, pa shenja të kontuzionit të trurit dhe me sindromën e mbytjes, por me parametra hemodinamike pulmonare të stabilizuara, dërgimi i tij jashtë vendit ishte justifikuar. Menjëherë, u thirr ekipi që fluturonte me helikopterin qeveritar Bell 222. Ata ishin një ekipazh i Zoti që nuk kishte gabuar asnjëherë, por ky fluturim do të ishte ndryshe. Përgjegjësia ishte e madhe. Ata do të fluturonin natë në kërkim të shpresës për jetën e një nga personaliteteve më të njohura të politikës dhe ekonomike të vendit. Pasi bëjnë gati helikopterin, marrin në bord pacientin Gramos Pashko, të birin 24 vjeçar Rubenin, si dhe mjekun Aleksandër Baloi. Fati kishte rezervuar një fund tragjik për të gjashtë. Nuk ishin kaluar më shumë se 20 minuta fluturim, kur helikopteri do të humbiste nga radarët. Kontrolli i aviacionit civil i Tiranës. Ju dëgjoj mirë. Kontakto me sektorin e ulur në frekuencën 119.5 ose kontrollin e Brindizit 132.075, ashtu si I koordinua me Brindisin më parë. ZA, ju kuptova. Alo. Bas qere kore, 20 minutash, u hap llafi që nuk po përgjigjet njeri, nuk. Edhe aty filloi që ne ato 2 javë, do me thënë ne kemi jetu të shkallet e pallatit të Rubenit, gjithë shoqëria, gjithë miqtë e familjes, do me thënë, me atë shpresën se mos kush e di. Kanë një shpresë për të pas një jetë mbijetuar, po u thye kjo pastaj, kjo ëndër, që ta kishim prapë. Në Ankth, punonjësit e kullës së kontrollit tentonin të lidheshin me pilotin. Ndërkohë që kërkonin konfirmim nga pala italiane nëse kishin kontakt me ta. Asnjë zë. Ma kthe atención në kullën e komandimit. Që nga I çast, nuk ka asnjë shpresë se mund të ketë shenja jete. Pas disa përpjekjeve për të komunikuar me ekipazhin e helikopterit, nis kërkim shpëtimi.
Tashmë ishte qartë se gjëma kishte ndodhur. Helikopteri Bell 222 me 6 persona në bord kishte pësuar aksident, duke u zhytur në ujërat e detit Adriatik. I pari që e mori vesh ishte Genci, i vllai, nëpërmjet telefonatave tjerë që nuk po përgjigjeshte helikopteri, po fillimisht nuk ja than Mozës, se ishte një tmerr i papara, si ishte vetëm gramozi për cilin edhe ishte përgatit që atje, ishte edhe i biri, një tmerr i papar. I thanë që nuk jep përgjigje, pastaj i thanë që s'ka më helikopter, siç duket. Hipotezat e ekspertëve vërtiteshin rreth iluzionit optik që mund të kishte piloti ose shkaktar ka qenë ndonjë turbulencë ajri vertikale. Iluzionet optike që kanë pilotët kanë të bëjnë me mosqartësimin e horizontit. Deti dhe qielli janë të ngjashëm aq shumë kur fluturon natën. Kjo mund të bëjë që piloti të humbas lartësinë dhe të rrëzohet. Turbulencat ajrore vertikale tërheqin drejt tokës ose detit mjetin fluturues. Pavarësisht të rrethanave, tashmë kemi një tragjedi në 5 familje. Në secilën prej tyre janë hapur dyert e mortit, edhe pse s'duan të humbasin shpresat se mund të jenë të gjallë. Tragjedia më e rëndë është në familjen e Gramos Pashkos. Bashkë me të, ka humbur jetën edhe djali i tij i vetëm, 24 vjeçar. Nuk besoj se dikush gjen fjalët për të ngushëlluar një nën, që humbet në të njëjtën ditë, djalin e vetëm dhe bashkëshortin. Nuk është as pak e lehtë, as për familjen e mjekut 40 vjeçar, Aleksandr Baloi. Edhe pse ishte në një ditë pushimi, ai u thirr me urgjencë për të shoqëruar pacientin në Itali, për shkak të aftësive që kishte si mjek. Vetëm 2 ditë para aksidentit, ai kishte arritur të përfundonte studimet master me rezultate shumë të mira. Tragjedia ka pllakosur edhe në familjet e 2 pilotëve dhe të inxhinierit teknik të helikopterit. Ata lanë fëmijët jetim dhe familjarët të zhytur në zi. Por kush ishin 6 personat që humbën jetën gjatë rrëzimit të helikopterit Bell 222, para se të zbërthejnë të gjitha detajet e dosjes hetimore, të cilën Inside Story e zotron. Vangel Çondi, komandant e piloti i helikopterit. Ai kishte lindur në 22 qershor të vitit 1950 në Sarandë. Në 1970, ai përfundoi shkollën e aviacionit në Vlorë. Që nga ai moment, ai do t'ia përkushtonte jetën fluturimit, duke kryer mbi 8700 fluturime për më shumë se 18000 orë. Vangel Çondi kishte kryer misione nga më të rrezikshmit dhe gjithmonë kishte dalë fitimtar me lartësinë. Ai ishte një nga pilotët më të mirë që shoqëronte personalitetet qeveritare diplomatike. Për këtë arsye, pas vdekjes në krye të detyrës, ai nderohet nga presidenti Alfred Moisiu me medaljen e artë të Shqiponjës. Çondi ishte i martuar dhe la pas 2 fëmijë. Piloti tjetër, që nuk mundi t'i shpëtonte tragjedisë, ishte Demush Heba. Ai lindi në 22 shkurt, 1960 në Shkodër. Në vitin 1982, ai u diplomua pilot helikopteri në shkollën e aviacionit në Vlorë. As Demush Heba nuk kishte gabuar asnjëherë të vetme gjatë punës së tij. Të gjithë personalitetet qeveritare gëzonin respekt për të. Ai kishte realizuar mbi 3900 fluturime për më shumë se 600 orë. Fluturimi i tij i fundit do t'i merrte jetën në ujërat e detit Adriatik. Ai la pas 2 fëmijë, ndërkohë që tragjedia për familjen e tij do t'i ishte më e madhe, se pikërisht atë ditë ai kishte 1 vjetorin e vëllait më të vogël që kishte vdekur. Demush Heba do të dekorojë nga presidenti asaj kohe me medaljen e artë të Shqiponjës. Pjesëtari i tretë i ekuipazhit që shoqëronte Gramos Pashkon drejt Italisë ishte Qemal Koni. Ai ishte tekniku i fluturimit dhe specialisti i avionit. Qemal Koni lindi në vitin 1950 për të humbur më pas jetën në krye të detyrës në vitin 2006. Presidenti i Republikës, Alfred Moisiu, i akordoi medaljen e mirënjohjes. Me fatkeqësinë që do të cilte rrëzimi i helikopterit Bell 222, do të shuhej edhe një tjetër jetë. Ai ishte Aleksandr Baloi, mjeku që po shoqëronte pacientin drejt Italisë. Ai kishte lindur më 22 qershor të 1966 në rrethin e Mirditës.
Studimet i kreu në Universitetin e Tiranës, në Fakultetin e Mjekësisë në vitet 85-91. Baloj ishte mjek i specializuar reanimator dhe kishte vetëm pak ditë që kishte përfunduar studimet pas universitare. Një diplom që e mori vetëm 2 ditë para aksidentit dhe nuk mundi ta gëzonte. Tani le të zbulojmë dosjen hetimore të kësaj tragjedie. Inside Story ka analizuar me detaje çdo faqe të kësaj dosje voluminoze. Në atë kohë Prokuroria e Tiranës nisi me një retimin për të zbuluar shkaqet e aksidentit ajror që i mori jetën 6 personave. Aksidenti Pashkës është një ngjarje pasbardhur në gjykimin tim. E pasbardhur dhe e mbuluar me shpejtësi. Për mua. Sipas hetimeve të prokurorisë, rezultonte se helikopteri Bell 222 nuk ka patur certifikat të vlefshmërisë ajrore për udhëtimin në Itali. Nuk është lëshuar kjo certifikat. Sipas fotokopjes së certifikatës së këtij helikopteri, i është dhënë një vlefshmëri e kufizuar për 3 muaj, për të shkuar jashtë shtetit, për të qëndruar dhe për të kthyer nga baza e mirëmbajtjes dhe riparimeve. Referuar dokumentave zyrtare, helikopteri është pajisur me këtë certifikat nga data 29 mars deri në 29 qershor 2006. Kjo vlefshmëri është përdorur për të çuar helikopterin për riparime në bazën e vetme të riparimeve në Gjermani. Ndërsa ditën që helikopteri është ngritur në fluturim drejt Italisë, ka qenë pa këtë dokument. Ky helikopter kishte ardhur në Shqipëri në vitin 1986, që atëherë është përdorur për transportin e personaliteteve. Sipas dëshmisë së ish komandantit të këtij helikopteri, përjashtohet çdo mundësi që mjeti të ketë patur probleme, pasi sapo ishte kthyer nga shërbimet. Por një rregullore përmendur prej tij do të ngrej dyshimet sa i përket aksidentit tragjik. Sipas rregullores të forcave ajrore, është përcaktuar se pilotët që marrin pjesë në fluturim ditën nuk lejohet që të planizohen për fluturim natën, ose duhet që të kryejnë 6 orë pushim dhe të bëhen gati për fluturim. Sipas kronologjisë së ngjarjes, rezulton se atë ditë ekuipazhi i helikopterit kishte fluturuar drejt Pogradecit e më pas ishte kthyer në Tiranë. Ky fluturim është bërë për ish kryeministrin e atëhershëm Sali Berisha. Sipas deponimeve të dëshmitarëve, pilotët nuk kanë mundur të pushojnë as 2 orë dhe janë thirrur për fluturimin urgjent. Më datën 16/07/2006, kam qenë me shërbim pranë zyrës së informacionit në Gardën e Republikës. Ka qenë ora 18:00-18:15, kur më është dhënë detyrë që me mjetin e gatshëm të shkoja në Laprak tek fusha e helikopterëve dhe të shoqëroja pilotët në shtëpi. Më pas, në orën 19:30, më është njoftuar që të marr pilotët dhe t'i çoj tek fusha e helikopterëve. Pra rezulton se pilotët nuk kanë mundur që të pushojnë 6 orë, siç është parashikuar në rregulloren e aviacionit civil. Ndërkohë që shkelja tjetër ka të bëjë me atë që përcakton rregulloria se kush ka fluturuar ditën nuk duhet të fluturojë natën. Dëshmi të tjera të zbardhura nga dosja voluminoze hedhin dritë mbi faktin se si pilotët shmangnin fluturimet natën. Ata kërkonin gjithmonë që udhëtimet të kryeshin ditën, duke qenë se Shqipëria nuk kishte infrastrukturën e duhur ajrore. Sipas një bisede që kam pasur me komandantin e helikopterit Bell 222, ai më ka thënë se për fluturimet natën, të cilat ai quante Instrumental Flight Rules, ai dhe piloti tjetër nuk kishin kryer kursin e nevojshëm të trajnimit, i cili duhet të kryej nga instruktor të licencuar. Një tjetër dëshmi që shton ende më shumë dyshimet vjen edhe nga kontrolli i aftësive të pilotit. Gjatë kohës që kam qenë unë në atë detyrë, kam kontrolluar aftësinë e pilotit Vangel Çondi. Ky pilot ka qenë i licencuar vetëm për fluturimet VFR. Me kërkesë të pilotit Çondi, fluturimet natën janë shmangur, ashtu si raste urgjente apo të programuara. Pra edhe sipas kësaj dëshmie, rezulton se pilotët nuk kanë qenë të licencuar për fluturime natën. Duke mos harruar të theksojmë se pilotët që kishin fluturuar ditën janë nxjerrë përsëri në fluturim pa pushuar 6 orë sipas rregullores.
Në pjesën e dytë të dokumentarit, ne zbuluam se fluturimi drejt Italis me pacientin Gramos Pashko ishte bërë në shkelje të rregulloreve. Edhe pse hetimet nuk kanë konkluduar qartësisht motivet e aksidentit tragjik, shkeljet faktohen përmes dëshmive dhe dokumenteve në dosjen hetimore. Duke analizuar më në detaje materialet, na ra në sy edhe një letër këmbim mes drejtorit të përgjithshëm të aviacionit civil dhe Gardës së Republikës. Bëhet fjalë për një letër ankesë të nisur drejt Gardës së Republikës në 2005, pasi helikopteri Bell 222 kishte fluturuar natën në orën 21:12. Ndër të tjera, Vasil Pilo, drejtori i përgjithshëm i aviacionit civil, shkruan: "Ky helikopter nuk është parashikuar dhe as është pajisur me instrumenta për fluturimet natën, por vetëm për fluturim vizual. Pra përpasoj janë thyer rregullat e fluturimit dhe të komunikimit, pasi nuk është njoftuar për lartësinë e nivelit në të cilin do të fluturojë, duke u bërë në këtë mënyrë premis për aksident." Theksojmë se është e disata herë që pilotët e kësaj njësie thyejnë rregullat në të tilla raste. Ju lutem që të merrni të gjitha masat që këto rregulla të mos thyen më në të ardhmen. I menjëhershëm ka qenë reagimi nga Garda për shkresën e 20 qershorit 2005, një reagim që kërkon të shuaj kritikat, më tepër se të jap zgjidhje. Ndër të tjera, saksojnë se helikopteri Bell 222, mbështetur në manualin e fluturimit, është parashikuar dhe i pajisur edhe për fluturimet natën dhe jo vetëm për ato vizuale. Qëllimi i shkresës nuk ndihmon në funksion të realizimit të detyrës, por ka patur qëllime dashakeqëse, pasi nuk bazohet në asnjë legjislacion, por vetëm në opinione të tipit thashë themnaj. Në fakt, shqetësimet e ekspertëve rezultuan të vërteta dhe tragjedia në një farë mënyre ishte paralajmëruar. Ere fort, turbulenca, iluzione optike, mister, ndoshta zhdukje e trupit e helikopterit, për të mos u gjetur kur, bëri të pamundur zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Skuadrat e kërkim shpëtimit kërkuan për ditë me radhë në koordinatat e fundit që la gjurmë në radar e helikopteri i zhdukur me 6 personat në bord. Ekuipazhi i anijes 118 të distriktit të parë, Durrës, gjatë patrullimit ka gjetur disa sende. Kështu është gjetur një xhup fshfshe në ngjyrë të zezë, i grisur në disa vende, me kapuç dhe me stampa. Pak më tutje, është gjetur një qese plastike, në të cilën ndodheshin një shishe 1 litroshe pak që ka patur vaj motori, 2 kuti lëng pjeshke, 2 shishe serumi plastik, së bashku me sistemin përkatës të montuar dhe 2 age. Në njërën prej ageve në fund të saj, ka shenja në ngjyrë të kuqe. Me njerë këto sende të gjetura, u nisëm për kryerjen e ekspertimit kimik dhe biologjik të shenjave të kuqe që ndodheshin në fund të ages. Unë i pash 2 shishet plastike të bardha, njëra me tap të bardh dhe tjetra me një pjesë gomine gjysmë të zezë, si dhe sistemin dhe 2 shiringat. Në pamje të parë janë të ngjashme me ato që përgatitëm në rastin në fjalë, por ne shohim këto ndryshime. Shiringat që përgatitëm, pistonin e kishin me gomin të zezë, kurse këto që keni gjetur janë të bardha dhe nuk kanë fare gomin. Në shishen e fiziologjikut nuk ishte stampuar pulla e Ministrisë së Financave, ndërsa kjo që më tregoni ka pullën e Ministrisë. Në shishet që më tregoni, njëra është glukoz 5% dhe tjetra fiziologjike, kurse ne kemi përgatitur 2 fiziologjike. Në secilën shishe u montuan sisteme transfuzioni të izoluara që nuk përputhen me këto që më tregoni. Hetimi konkludoi lidhur me njollat e kuqe të gjetura në age, se kishim të bënim me njolla gjaku. Por fatkeqësisht, ishte pamundur që të identifikohej se kujt i përkiste. Kështu referuar dhe dëshmisë të infermierit që mor me përgatitjen e pacientit, e mbështetur edhe nga dëshmitë e mjekëve, u hodh poshtë pretendimi se këto sende mund të ishin të pacientit Gramos Pashko. Kërkimet vazhduan për disa ditë, ndërkohë që asgjë nuk dihej për fatin e 6 personave të nisur natën drejt Italisë në shpëtim të jetës së Gramos Pashkos. Paralelisht me operacionet e kërkimit, vijojnë hetimet. Sipas dosjes hetimore, rezulton se helikopteri Bell 222 nuk ka qenë i pajisur me mjete amfibe për udhëtimet mbi det.
Kjo sipas deklarimeve të krye-inxhinierit helikopterëve në Ministrinë e Brendshme dhe të një piloti me përvojë. Kjo përbën një tjetër shkelje të konstatuar. Bell 222 ka qenë helikopter me 2 motora dhe nuk ishte të instaluar pajisjet shpëtuese për fluturim mbi det. Pajisjet shpëtuese vendosen në helikopterët me 1 motor. Në 9 gusht të vitit 2006, tania franceze Janus 2 ka arritur të nxjerrë një pjesë të helikopterit nga thellësia e ujrave të Adriatikut. Menjëherë, nisën që të bëheshin ekspertimet e nevojshme. Në pjesën e dëmtuar të helikopterit është gjetur një pjesë sindi të butë. Nga ekspertiza mjekoligjore, u arrit në konkluzionin se indi butë i gjetur, lëkurë dhe nën lëkurë, është me origjinë njerëzore. Për të përcaktuar se kujt i përket, është i nevojshëm krahasimi i tij me indet e personave përkatës. Kjo gjë nuk ishte mundur për aq kohë, sa personat rezultonin të zhdukur. Për të përcaktuar identitetin në kushtet e mungesës së personave përkatës nuk është e mundur. Në të kundërt duhet të bëhet përcaktimi nëpërmjet mostrave të gjakut të familjarëve të viktimave të zhdukura për të parë ngjashmërinë gjenetike nëpërmjet ADN-s. Nga filmimet dhe kërkimet e anijes italiane dhe franceze, në thellësitë e detit, në vendin e ngjarjes, nuk i gjet asnjë prej trupave të 6 viktimave. Ndërsa me pjesët e gjetura të helikopterit, u bën disa analiza kimike për të përcaktuar nëse helikopteri ka patur lëndë plase. Sipas konkluzionit të ekspertëve, në helikopter nuk janë gjetur gjurmë të tilla. Kështu që përjashtohet mundësia e ndonjë shpërthimi të qëllimshëm. Nga analizat e kryera, rezultoi mosprezenca e DPA dhe C1, C2 dhe C3. Element këto që shoqërojnë lëndët eksplozive. Inxhinieri Arben Meçe bën një analizë nga pikpamja shkencore se çfarë ndodh me mjetet që përplasen ose shpërthejnë. Nëse ka lënë plase brenda strukturës, ju keni parë të gjitha shpërthimet që kanë ndodhur në makinat. Kemi lëvizje të materjes që përbën strukturën nga brenda jashtë. Ndërsa të gjitha makinat që janë përplasur, gjithçka është mbledhur. Nga ato që unë kam vënë atë kohë, që me thënë të drejtën prodhova bindjen që nuk kemi të bëjmë me një përplasje në shtypje, por kemi të bëjmë me një forcë që ka erdhur nga brenda jashtë, sepse kabina atje është e hapur. Dhe lëvizja e materialeve nuk është nga jashtë brenda, nga një goditje që vjen nga jashtë, por është nga brenda jashtë si rrjedhimi një forcë që ka erdhur nga brenda jashtë. Kabina është e hapur. Mëtej është vazhduar me ekspertimin teknik të 2 pjesëve metalike të seleksionuara nga grupi i ekspertëve, nga objekti nxjerrë nga deti. Ekspertët dolën në konkluzionin se nga pjesët e mbetura të xhuntës së boshtit motorik, është e vështirë të përcaktohet se kputja e boshtit që lidhet me të ketë ndodhur nga përdredhje e pastër, që është dhe natyra normale e ngarkimit të kësaj pjese. Thyerja mund të ketë ndodhur nga ngarkime jashtë natyrës normale të punës së këtij transmisioni, që mund të jenë goditja apo sforcime teje të rritura të çastit për arsye të tjera jashtë punës normale. Hetimet u përqendruan në analizën e të gjithë elementëve teknik dhe të furnizimit me karburant të helikopterit. Në asnjë prej tyre nuk u gjetën shkelje. Ndërkohë që përjashtohet mundësia, sipas ekspertëve, që Bell 222 të ketë patur defekt, pasi kishte shumë pak kohë që ishte kthyer nga oficina e riparimit në Gjermani. Sa i përket cilësisë së karburantit, as ajo nuk mund të vihet në diskutim. Sipas ekspertëve, karburanti që vjen për mjetet fluturuese është një cilësie të lartë dhe me të gjitha analizat e kryera. Furnizimi bëhet nga një pikë e posaçme, po përsëri jashtë Shqipërisë. Në këto kushte, duke analizuar të gjitha detajet e mundshme rreth helikopterit Bell 222 dhe pilotëve, nuk u arrit në një konkluzion të qartë.
Rrëzimi tragjik i helikopterit në detin Adriatik, rreth 40 milje larg bregut të Durrësit, mbetet mister. Nuk dihet nëse pilotët patën iluzion optik apo një turbulencë e papritur ka zhytur helikopterin në ujërat e Adriatikut. Një pikpyetje e madhe për opinionin publik kishte të bënte edhe me faktin se si ndodhi aksidenti në Palas. Dritë mbi këtë fakt, edhe mjekja Eva Dibra. Sipas saj, Gramos Pashko e kishte të ndaluar nga mjekët që të hidhej me kokë nga shkëmbi, për shkak të problemeve që kishte me qafën. Pra ai nuk mund të hidhej vetë për të shijuar adrenalinën, pasi ishte koshient për rrezikun që i kanosej. Kjo ngre pikpyetje se si ka ndodhur incidenti i tij. Po thonte Moza se nuk kishte në një plag në kokë, në gjë që të thuash që jesh përplasur me kokë, edhe Moza thonte që i ka paston mjeku që ke një spondylartroz cervikale shumë të zhvilluar, që zakonisht kur janë kaq të zhvilluara, duhet shumë kujdes se në lëvizje, ta themi të menjëhershme, drastike dhe të forta, mundet që vertebrat kalojnë nga njëra tjetra, si me thënë rrëshqasin në gjuhë popullore, edhe ka dëmtim palca e kurrizit pastaj. I ka thënë mjeku, i kishte thënë që nuk duhet në asnjë mënyrë të hidhesh me kokë, të mash edhe në një përforcuese mirë, po nuk ka qenë kujdesshëm Gramozi për këto punë. Edhe duket është hedh me kokë se kishte qef, notin e të hedhurën e detin e kishte, ishte. Aty do ketë qenë, që ka ndodhur në gjë në atë moment. E vetme gjë e sigurt nga kjo ngjarje është se 6 personat nuk jetojnë më. 6 njerëz të profileve të ndryshme, që kanë dhënë kontribut për shoqërinë, nuk janë më pjesë e jona. I sigurt është trishtimi dhe boshllëku që lanë ata në familjet e tyre dhe jo vetëm. Largimi i tij nga jeta ishte se të kishte një parathënie, ishte një fatthënie më tepër e Gramozit, që ishte edhe një mbarim i odisesë politike të tij. Domethënë vdiq njëkohësisht me jetën e tij politike, kur pak nga pak politika e nxorri nga misioni, nga aftësitë e tij, kontributi i tij, u kthye jetës universitare. Edhe kur e kam dëgjuar, ishte një fatkeqësi që s'duhet ndodhte, është e çuditshme se si një njeri që duhet kishte vdekur disa herë, mund të ketë qenë objekt i atentate, mund të ishte vrarë disa herë gjatë asaj lëvizje të madhe që karakterizoi dhjetorin e 90-s dhe gjithë ngjarjet e mëpasme, vdiq sikur, po themi, shkoi në detin e gjerë, humbi në atë det që duket sikur e kishte krijuar. Në këtë dokumentar, ne hodhëm dritë përmes provave konkrete, mbi shkeljet që ishin konsumuar për atë fluturim tragjik. Momente të cilat kërkojnë të tjera hetime më të specializuara për t'i dhënë përgjigje përfundimtare një sër pyetjesh që mbeten ende mister nga ajo dosje. Ndoshta, e vërteta e plot nuk do të zbardhet kurrë, dhe as shkaqet thelbësore që rrëzuan helikopterin. Por ky investigim zbulon gabimin e parë njerëzor me lejimin e fluturimit jashtë rregullave.